Filozofi tjetër, nuk e kam të emrat, më shumë e kam tek fenomeni. Vazhdo. Doktor, e fundit fare, pas të dojnë Lera Dancurit, nuk po e them vëndin, për arsye etike, e shikon nuk përmën dhe vënde, jo vëndëm emra. Dakor, dakor, vazhdo. Si ka mundi, doktor, që në botën shumë afër nesh, gjithmonë në fushat elektorale, mati 6 muaj para zgjedhjeve, në vend demokratik po flasë, jo në vend shumë regjim, gjithmonë shefi opozitës, kushdo qoftë ky, kur i vjen rada, bën një pakt me 4-5 oligarkët e çdo vendi, se çdo vend ka 5-4, dhe bën një pakt pothuajse të fshet, nuk ka nevojë dalë media, ku ai i thot shefi opozitës, deal, pakt, unë do ju bëj, do ju godas, pas zgjedhjeve, do ju shërblej. Si kam thënë, kjo gjë nuk bëhet tu, doktor? Kur nuk kam bërë dhe nuk do ta bëj. Pse nuk e bëni pra, se unë këtë jokëm si vrejtje? Atë nuk e bëj, kur, por, sepse, por siguroj çdo biznesmen, që unë pas zgjedhjeve, do së ullë taksat në mënyrë dramatike. Tjetër gjë këtë, sepse unë jam parti e taksave të ullëta, do ullë kontributët e sigurimeve shoqërore, do ullë të vëshërën, do ullë taksat tatim mbi fitimin, do heq taksën mbi kapitalin, dhe unë besoj se çdo biznesmen i ndershëm duhet t'i mirëpres të gjitha këto masa. Këto unë i kam pa dallim. Pra doktor, ke ndryshuar mendjen që kur ishte unë për herë të fundit që të pyet do jesh kryeministër the Arjan nuk e dim këtë pjesë. Tani fole si kryeministër. Arjan, dakor, po koha. Pra dinamik, dinamika ka ndryshuar. Kë dinamika ka ndryshuar. Koha dikton, është e pamshirë. Sepse zoti Berisha, duket si far një far